Si pas Kuranit, muslimanët janë njerëzit më të mirë në botë. Në surën Ali Imran, surën 3, në vargu 110 të Kuranit, Allahu u thot muslimanëve, ju jeni populli më i dobishëm i ardhur për të mirë të njerëzve. Po çfarë thot për judejnë, të krishterët dhe jo muslimanët e tjerë? Në surën El Beine, në surën 98, në vargun 6 të Kuranit lexojmë, s'ka dyshim se ata, të cilët nuk besuan nga ithtarët e librit dhe nga idhujtarët, do të jenë në zjarrin e xhehenemit, aty do të jenë përgjithmonë. Të tillë janë krijesat më të dëmshme. Pra sipas këtyre vargjeve jo muslimanët janë krijesat më të këqija, ndërsa muslimanët janë njerëzit më të mirë. Është pak sa e vështirë që të bashkosh parimet për tolerancë dhe barazi që ka Perëndimi me pretendimin e Kuranit se kushto që mohon Muhamedin është më i ulët se një qen. Nuk është për tu habitur, se duke parë inferioritetin që Kurani pretendon për të krishterët dhe judejnë, gjithashtu dënon dhe shoqërinë me ta. Këtë gjë e lexojmë dhe në surën El Maide, në surën 5, në vargun 51 të Kuranit. Aty thuhet, o ju që besuat, mos zini miq as jehudit as të krishterët. Ata janë miq të njëri tjetrit. Kjo nuk nënkupton se muslimanët duhet thjesht që mos të kenë shoqëri me ne. Muslimanëve u urdhërohet që të përsekutojnë vazhdimisht jo besimtarët. Në surën El Hujurat, në surën 48 në vargun 29 Kurani thotë, Muhamedi është i dërguar i Allahut, e ata që janë me të, janë të ashpër kundër jo besimtarve, janë të mëshirshëm ndërmjet vete. Pra si pas këti vargu ata që janë me Muhamedin, do me thënë muslimanët, janë të ashpër. Por ndaj kujt janë të ashpër? Ndaj jo besimtarve. Dhe të mëshirshëm ndaj kujt janë? Janë ndaj shokve të tyre musliman. Kur ushtria e Muhamedit ishte mjaftueshëm e fort, Allahu e urdhëron që të luftoj jo besimtarët, veçanërisht për arsye të besimit që kishin. Në surën e Teube, në surën 9, në vargun 73 të Kuranit lexojmë, o pejgamber, lufto jo besimtarët dhe hipokritët dhe sillu rep ndaj tyre. Po njësoj në surën e Teube, në vargun 123 të Kuranit, Allahu i urdhëron muslimanët duke u thënë, o ju që besuat, luftoni jo besimtarët që i keni afër jush, e le ta ndjejnë prej jush grushtin e fortë kundër tyre. Gjithashtu muslimanëve u urdhërohet në mënyrë specifike që të luftojnë judejnë dhe të krishterët, njerëzit e librit. Në surën e Teube, në surën 9, në vargun 29 lexojmë, luftoni ata që nuk besojnë Allahun e as botën tjetër, nuk e konsiderojnë të ndaluar atë që e ndaloi Allahu dhe i dërguari i tij, nuk besojnë fenë e vërtetë, prej atyre të cilëve u është dhënë libri, derisa të japin gjizjen në dorë e duke qenë të mposhtur. Bini re se në këtë varg çdo kriter për të na luftuar ka të bëjë me besimin dhe praktikat tona fetare. Muslimanëve u urdhërohet që të na luftojnë, derisa t'i paguajmë që të mos na luftojnë. Ka mjaft musliman në përbot që nuk i marrin seriozisht këto vargje. Por Muhamedi i mori këto vargje seriozisht. Tek hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 6924 Muhamedi thotë, më është urdhëruar që të luftoj njerëzit derisa të thonë, La ilaha illallah, nuk ka zot përveç Allahut, dhe kushto që thot La ilaha illallah, Allahu do t'i shpëtoj pronën dhe jetën prej meje. Të luftosh jo besimtarët është thelbësore për Islamin, aq sa sipas Muhamedit nuk mund të jeni një musliman i përsosur pa plag betejash në trupin tuaj. Tek hadithet e Ibn Majes, në hadithin me numër 2763 lexojmë, Lajmëtari i Allahut tha, këdo që Allahu e takon pa shenja mbi trup si rezultat i luftimeve në rrugën e tij, ai do ta takojë atë me një mangësi. Muhamedi nuk donte të ishte një musliman i mangët, prandaj një nga dëshirat e tij më të mëdha ishte të vdiste duke luftuar jo muslimanët. Tek hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 2797 lexojmë, Muhamedi thotë, për atë në duart e të cilit është shpirti im, do të doja të martirizohesha në rrugën e Allahut dhe pastaj të rikthehesha përsëri në jetë, dhe pastaj të martirizohesha, dhe pastaj të rikthehesha në jetë përsëri, dhe pastaj të martirizohesha, pastaj të rikthehesha në jetë përsëri, dhe pastaj të martirizohesha. Unë thjesht dua të luftoj dhe të vdes dhe pastaj të kthehem përsëri në jetë kështu që të luftoj akoma më shumë, dhe pastaj të vdes përsëri dhe pastaj të rikthehem që të luftoj më shumë dhe të vdes përsëri. Mendoni pak për sa thamë më sipër. Në Perëndim predikohet se Islami është feja e paqes dhe ata i ftojnë njerëzit që t'i bashkohen Islamin. Shumë musliman në botë nuk i marrin seriozisht pjesët që lexuam më sipër. Megjithatë ka pasur dhe do të ketë gjithmonë musliman që janë të bindur për nënshtrimin e duhur ndaj Allahut, të cilët nuk bëjnë pyetje, por i binden verbërisht urdhrave të Allahut në Kur'an dhe mësimeve të Muhamedit në hadithe. Ky është realiteti i Islamit dhe për sa kohë që kjo ideologji është në qarkullim të gjithë ata që nuk i binden janë të rrezikuar. Madje bazuar në surën e Teube, në surën 9, në vargun 73 të cilin e lexuam më sipër, dhe vetë muslimanët që kalojnë në krahun e hipokritëve për një grupim tjetër nuk janë të sigurt. Islami kërkon gjak vazhdimisht.
por ne ndjekim atë që jetën e vetë nuk e kurseu për ne, dhe na urdhëroi në ungjillin sipas Mateut në kapitullin 5, në vargjet 44 dhe 45. Por unë po ju them, duajini armiq tuaj, bekoni ata që ju mallkojnë, u bëni të mirë atyre që ju urrejnë, dhe lutuni për ata që ju keqtrajtojnë dhe ju përndjekin, për të qenë mbi të Atit tuaj që është në qiej. Sepse ai bën të linë diellin e tij mbi të mirët dhe mbi të këqijt, dhe bën të bjerë shi mbi të drejtët dhe të padrejtët. Dhe po ashtu na thot në ungjillin sipas Mateut në kapitullin 5 në vargun 9. Lum ata që përpiqen për paqen, sepse ata do të quhen mbi të Perëndisë.